Malli I vjershëtorit. Foli nëna me vajtim, foli djali I dëshëruar. Ç'bëre birë në atë mërgim? Shojta zjarë shpirtit tim që mundes në kraharuar. Birë, po Malli, si s'të zu, foli nëna duke qarë. Që më le korbën si kërcu, ku më fluturove, ku? Bubu, 7 vjetë pa parë. Fluturova zalë më zalë, po si zokë me yllë në balë, këngëtorë me zeqë të shmalë, po po, yllë I qishtë e malë, qishtë e malë I yti gjallë.